martën mas dite, ka dalë djali prej oborret, edhe më njerë e kanë sulmu 300 trungve e ndatak. Këtë probleme kena i vazhjimësi. Kur nuk gozojnë anë milion fmi me shku në shkollë vetë, gjithë duhet mi për cilë me kerë. Se ullëm për veti nuk gozoj me dalë prej oborret, prej qenve. Është një, adin, është diçka që është gjithë. Është shumë e fështirë se kemi mendu edhe matë keqen. Ka pas shumë gjakderdhje, o konë shumë keqë. Normalisht u konë edhe shumë i shqetsum, u konë shumë shumë keqë. Në konë gjendje të ranë. E ka pa një punëtor në gjithë me shpinë tonë, është u maru një shpi, edhe ata mas pare e kam pa, ka shku me ndihmuaj, tani babaj vetë. Është infektiv, është u marë terapin për mes mjë infektu vartë, se normalisht për dhe qenë venda tak, mundet edhe me pas infekcionin gjakë, në vare, krejtë. Jo, është u marë të trajtu prej të martës, ka me vazhdua e ndë trajtimin dhe sa të qërohet. Djali jam është me autizëm edhe normalisht nuk ka ditë me umbrujt. Edhe u kënë gjendje shumë të ronë. Kure kemi marë, u kënë gjendje shumë të ronë. Ka plakë mbra pa veshit, kohë, këso, në kukë, është shumë i lëndumë. Në mërgje, kemi shku fillimisht në Bileq, aty kemi arë me ambulanë deri në Prishtinë, këtu më njerë i kanë dhëndime, kanë bëjë intervenime, ka qepje në për tropë, tash ka fillu me marë vetëm, po ka trauma, si të flenë, vazhdimisht ka trauma, qanë, është shumë i shqetsumë, nuk kisha pas qef me ndodhë dhe diku tjetër. Dashta me bo një thirje se edhe sot kur menej me shku në shpe me pushu, më një erë unë e vetë zburin, a jenë hek, a jenë atë? Se une jëm tutut që jenë hale qatë në pashpis tem. Se kanë orë komuna i kanë njek edhe kanë shku komuna që t'jën këthy që aty ku jenë konë. Dhe me thunë kjo nuk është që u zgjedhë diqka. E thirja jam është me u zgjedhë, me u hjekë, unë s'kam kur gjë kunder kafshve, po nuk pajtohë na më mbrojt kafsht ma shumë se fëmija. Më mbrojt kafsht e më rëziku fëmija jam. Jeta e fëmis tem. Fëmija jam ka pështu, po ka pështu për pak.